Çka bajke nëpër koncerte? Ky nëpër turne ka qenë njeriu që na ka majtë grupën gjithmonë me qenë familje. E para dhe dyta shemi me mëngjes, do me thonë atë kohë ka pi cigaren edhe u çu me mëngjes e ka ndezë cigaren. Esull. Esull, po, edhe mandej çaj ka qenë. Çajrusi, po, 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 çajrusi. Ku merrke gjygymat në atë kohë shemi për shembull? Me veti ka marrë gjithmonë gjygymat në turne kur kemi. Prej Kosovës, a? Prej Kosovës në Gjermani po, gjygymat me veti kemi pas. Zot, a je në rregull. Një duartrokitje se që... E thanë, a i ke shti në bagazh, a i ke shti në bagazh në avion, a ati në ati leshë në avion? Ka zë diçka shpejt. Urdhno. Më keshin që shtu e. Që shemi, po, gjygymat, atje. Ato në pishin, po. Krejt. Poshtë, me mamut ferat, aty të Po. Kur e kemi renin, kur e si ke marrë me veti, po. Si ke marrë me vete? Gjygymat. Po, ato thoshin, o, normal. A ti merrshe gjygymat, çajin dhe sheqerin. Të tri këto elemente, gotat, e gotat. Edhe gotat. Ato të vogla, të pika. Ato të thosha, ku me kush, ku di unë tash atje në Stuttgart, ku gjoj limon asi. Edhe limone që ishte. E gjeshe, e merrshe me vete edhe limonin. Pa vjesë, po. Se... Dhe që ato, unë mendoj që ato kanë qenë vitet ma të mira tonat, karrierës tonë dhe me të vërtetë muj me thonë që është diçka që nuk përsëritet ma dhe normal që s'përsëritet, Po edhe shoqnia që kemi qenë atje edhe edhe këngëtarët kolegë mes veti kemi kalu se ne ne kemi nejt domethonë ka 2-3 muaj me një turne. Po. Po, kështu që nuk krahasohet me tashti tash. Me kohën tash. Shema ki nostalgji për atë pjesë.